Mirë më nëgjesë edhe njerë për gjithë shikuste që në në këto momente për shësëron me orën 7 në klanë Kosova dhe me mua gongjën e ne kemi arrit tek pjesa ku është rezervuar për tëftuarën e ditë. Sot me do të flasim bashkë me Dafina Prokshin për platformën e parë në Kosovë psikoedukative në platformës la i ka mungu mjaftë shumë qëtarve të vendit. Dafina, më në nëgjese. Më në nëgjese. Mirë se irë dhe. Mirë si apo? A e përfundove? <laughs> e përfundove pak ma irët. E përfundove vjenë mirë shumë. A është një platformë për cilën unë më ndoj që kemi më javët shumë në vojtë për asë për që edhe hezitoj me shku me marë këshila okay. nga psikologu, ndo shta për shkak të mentalitetit dhe jo që s'kemi këshila akoma një kultur për këshilat të tila, kështu që kushtë mundet me ufut edhe online, mm -hmm. tashmë në këtë platform edhe me marë këshilat të ndryshme se varësisht se që ata ka nevoja mm -hmm. po jo. Që është lindi ideja me kryu të këtë platformë? Uh, krejt ka njësë prej përvojës se tem në mm -hmm. sektorin e edukimit të hershëm. Tu njësë që une kam më shumë se 5 vite përvojë në sektorin e edukimit të hershëm në format të ndryshme përmes workshopëve, konsulta me prend, vlerësimit të fëmijëve, psikoterapis, mandi mm -hmm. së fundi edhe me programin zhvillimor që kam kryu për fëmijet, dhe se cila për këty në pikave më ka si idea njëjtë. Mm -hmm. Për shambull, konsult, gjatë konsultave me prind, gjatë bashkëpunimit me prindër, se cili për tyre nëse ka pas një dilemë për fëmijen e vetë apo po qoftë për vete, gjëja parë që ka bo ka hy në Google e ka search për shambull hajde simptomat autizmit edhe aty, të e di që interneti është një ga me gjerë informacioneve mm -hmm. dhe, dhe jo që zë është të filtrume, po. automatikisht e ka prute një bagajë madhë informatave dhe ajo krejtë ka ka shkaktu, ka shkaktu... E ka rëndu, ndo është E ka, e ka rëndu perceptimin e tyre drejt realitetit, ka kryu fobi, ka kryu edhe panik, edhe mani nuk kanë qenë të gacu në shtadhe me po fëmijeneve që ashtu që është në vërtet është, dhe kjo, kjo ka qenë pika e parë. Ma ndej, për shambull, kër kom bajtë workshope, ka pas rrasë pas workshope, të është lejmru 2, 3, 4 studenti prej vendeve të ndryshme që kanë pas qef me marë pjesë, mm -hmm. por nuk ka qenë e undur pa po ditit dhe nuk ka Post, nuk kam pas së qysh me aranxhu prapë me një orkshop ditën e Nesërme. Po, se të nesërme, në kështu që komendu pëse mos me qenë edhe në Kosovë, një mundësi e tjilë që me mujtë workshopin ku do që je, ku do që uh, ki i ko, uh, me, me krye dhe si për që është në krejt botën. Qasi në internet. Edhe të imblet të gjitha këto, uh, veçanti tjetër janë edhe vetë vlerësimet. Uh -huh. uh, për shambull tu e di që sigma të egzistojnë në krejt botën, në sidomos të këni, uh, shumë prej neshë uh, kemi frike dhe shojmë si big deal me shkute psikologu me vëni oh. vlerësim dhe e lojna krejta atë pun, dhe sa të ritet problemi. Kështu që mundën tash me hy në platformën edhe automatikisht është testi standardizum edhe ka dhe qelsin posht, ku se qeli mundët me boni vjërsim për gjandje në vetë. Mm, jo në aty pytjet dhe vetë vetë e gjenë se a ka nevoj për psikologa, a është vërtet një shka për me ushqetsu, apo thirë gjandje ka Hajde Hajte po provoj me u kyshin faqat, qysh uh, qysh mu i me u kyq? që ka duhet me bo, shkru në Ok, në tafë, qëtë të website, përdo këshë, pikë të edhe një herë, në nukom internet, shushë bësë kom internet. Okej, okay, aktualisht së pëmë hapet, përshka këse du në më mu... rikonektua dhe njerë mirë, okay. dhe ku flasim më shumë rrëthë kësaj platformë. Pla pra mundet me u kyqë për mes emrit të tënë, uh -huh. dhe aty janë disa pyqit që i bënë, apo uh -huh. jo për me bunë një test? Uh, Pjesa e parë është vetëm prezentimi. Prezentimi. Uh, Ma ndajte shërbimit janë të gjitha shërbimet, jo vetëm online, po të gjitha shërbimet që planifikohet me i kry edhe live edhe online, uh -huh. sepse platforma nuk, nuk është krejt e bazume informata psikologike, por uh, janë profesionistë të gjitha fushave, psik masër të edukimit janë i dhe ma mandek është lokopedi, pediatër, po jemi tash aty. Mm -hmm. Tek shërbimet janë të gjitha informata, ndërsa tek uh, opcioni porosit që e ki në anën tjetër, anash, aty, tek opcioni porosit janë të gjitha workshopet, fletuzimet për print bazun që është edhe vetëvlerësimet që sa po i cekëm. Mm -hmm. Krejt që ka duhet me bo, për shambull klikoj e cilën të dush, ok. okay. A uh, aty janë të gjitha informata atë se, filestore se qka përëmbon fletuzimi ose workshopi për kënd dedikohet, dikuhët, qka përfiton për e ti, edhe nëse veç të intereson, më nësh me e buma nej me e porosit, qka duhet me buma me shënu e mailën, të donat personale, me kry pagese për me spejpe alose dhe bit kartilis po, me e mailën, dhe materiale automatikisht. Po, për është titullë, uh, të regonë se sa so mundet me, me okay. juve, uh, pastaj janë disa prej pikave ku të regosë se qka ka me përmbajt. Në detoje së qarot. Në detoje së qarot se qka ka uhum. me përmbajt. Kjo workshop dhe në fund ju mund të bëjë një pjesë sa so apritët, sa so zgjatë, se qysh është procedura të e workshopet. Oshtë ti për shpejt, është forma automatike, sepse uh, komplet platforma është kryu nga një profesioniste uhum. cila pesta i sufje, cila jeton dhe vepra në Finland. Uh, në njërë automatike, në momentin që krymë pagesën, automatikisht materiali shkon në e-mail. Do është e vërtet, është e sakt, profesionale dhe nga profesionistit adekuat, bazuar në temat që janë aty. Mm -hmm. Po i shumë disa prej temave, që vish nëse ju interesohi shikuzve ta, është pra zhvillimi social, për gjatë jetës mm -hmm. së fëmive, pastaj zhvillimi njës i fëmive mm -hmm. dhe Piketat, piketat e zhvillimit nga mosha 0 dhe, dhe në 5 vjeq, pas taj zhvillimit gjurës dhe komikimet. Kjo është një temi interesant që ka të bëjmë me po? uh, faktin pyqit e shpesht atë që përnë i vojnë se kur fëmja do të me folj, sa do të me folj një vetë, sa do të me folj dy vetë. Atyjo piketat e zhvillimit të regojnë se uh, në cilën është që ka do të fëmja me, me njoftë dhe me sa mundet me folj fëmja prej moshës një dërin 2 ose 0 dërini, do me tonë piketat e zhvillimit janë që pikat kufitare, edhe është një prej materialeve që ës ka pas efekt shumë pozitiv, sepse i ka shujt ato dilemat e prindrëve Mirë shumë, sepse shpeshe dhe prindrët i ka panik, njëgjë, ndoshta për shkak se nuk kanë shumë informacionit që nuk është ndonjë jetë gjë shumë e moa dhe nëse fëmija fillon po, a, që është me së pakës ma vonë, ose me foljë pakës ma vonë, të pasë parasyshë në asë si prendë kështu jemi fëmija e më ka esë, ka foljë, dhe me njerë, mënë të rasime të tila, sa që nuk e dim që vetë vetë ju tjetëri në anë tjetër mundet me u Mirë, besoj që është një ekip i ekspertve a, që e keni kriju këtë platformë edhe që japë një këshila edukative në fushat të ndryshme uhum. pra edukative. Po, pa tjetër, e një i rajon master në Mm -hmm. fushën e edukimit, ma ne për ljokopede, veqe kom kontaktu tash një... Unë po preferoj me marë staf të ri, sepse ne e dina që jena një popull me rini të madhe dhe kena sa të dush aftësi dhe kena sa të dush një uri për së cilën fush, edhe studime sa të dush. Edhe kemi shumë shtu që... Sukses shumë. Shumë vërtet janë... Të një në... sukses shumë që kanë dalë dhe kanë studiu jashtë po, po. Kosovës në vendet të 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 që e së së cili me në të të se të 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 fushave që i keni prej që ndërlidhen me fëmijet, slatë mund të jenë ato, përmenë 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 Uh, Kryesisht janë të mas pari fillon për gjdo prinderi cili jove se ka dyshu Pse ka fin me që regullim. Po thjesht don me ditë se qysh, qysh me ndimu fmis me u zhvillu, qysh me u kujdes për fmin. Për shamull prinderi të ri. Se kretë kjo platform ka me pasu me një qender uh, psikoedukative, qender të edukimit për prinder, që unë jëmë në fazat e patentimit dhe planifikimit dhe posunoj me, me, me për cilë një metodologi të re, sepse me se një qender e tilë është në munges në Kosovë. Shumë, Pas kemi shumë prej ndërëtëri në Kosovë dhe nuk e di se sa janë të aftë a... për me ditë se që shmerit uhum. një fëmi. Edhe kjo që ndër kam i përshi tre programet, mm -hmm. programet i par kam i qenë për nëna apo për ndër të ri, po kryesisht për, për nëna, që gjatë shtat zanis me planifiku, me i marë të gjitha informacionet, se qysh me rritë fmin, qka duhet me njoft për fmi, qka duhet me bo për së cilit profesionist, ndërsa programet i dytë kam i qenë për për ndër aktual, që thjesht kanë dilemat të tyre dhe dojnë me o konsultu, mm -hmm. dhe programet i tretë kam i qenë për për ndër të cilet kanë fëmi me nevojat të veçanta mm -hmm. dhe, ka me ofru informacionin nga të gjithë profesionistët, nga të gjitha fushat. Jo vetëm psikologa, poliokopet, mm -hmm. por nga të gjitha fushat. Kështu që um, materialet kryesisht janë si pjese pare informuse, platforma është pjese e pare planit, uh, që paka shumë të orienton, të, po, i orienton të në bazë të kshilave, temave, dilemave, dilemave. që uh, prindrit kanë. Mm -hmm. Mirë shumë, uh, mendoj që fillimisht është të edukohen prindrit, në mënyrë do të, uh, të jenë prindrit shumë mirë të informuar, mumë në mënyrë që me ditë se qëshmi ju qasë që dhe me kuptu sa më te për fëmijën e tyre, qoftë a ka apo nuk ka që regullime, sepse normalisht gjithë fëmi kalon fazat të ndryshme, uh -huh, të di, uh -huh. ndryshme ndajsis, dhe, les, dhe të dikush reagon më ndryshë e ndaj se s'les Dhe jo të gjithë fëmijës janë në, në sektorin e edukimit profesionist apo psikologisht? Kështu që besoj që fillim e shdo të edukohon ata për vetën e tyre. Pa tjetër, unë e një prej studimi matë për zamër, ta uh, impaktin e prindrëve një jetën Uh, hulim tim që e kam punë në Kosovë, edhe impakti i prindrëve një jetën e fëmijëve është te i madhe dhe te për i rëndësishëm. Uh -huh. Andaj aty fillën, nëse prindi ka informacionit e dura dhe e zgjith prindërimin e dur, formën e dur, atëherë pa tjetër që edhe zhvillimi i fëmijës ka me rridhë në mënyrën e dur dhe jo me mësu për gabimeve të vejta për shamull në fëmijën e par për po provën edhe fëmija par pak për po penalizohet sepse ti oh. e prindiri, ki dilema, po merë kshila prej prindërve apo me metodologjit e vjetra që i kemi Uh, po direkt uh, me im su gjonat para prakesh me bo një farë planifikimit familje së ma ne mos me ushtru në e parë, mm -hmm. po direkt me kalu me një urit e nevojshme, Por. edhe ma ndej me, me qenë i vetë ma i sigur të mos me shku drejt e kë problemet. Mm -hmm. Po sa, sa arim me, me pas një jetë lungë të nëse veç që i marim parasysh këto këshila, Besoj që impakti ka me qenë shumë i madhë, besoj që prindrit, unë jam shumë e lumë që prindrit e rita është e shoqë interesimi është mm -hmm. jo tepër ma i i madhë për zhvillem se sa për deli rutinë, për shamë për këpsht nëse kur mboj konsulta në, në qendra edukative me prindrë, e shoqë kanë njësë dhe pytjet me dalu, për shamë nuk pytë po një prindiri, a ka hungër, a ka pi, po. <laughs> që është të nejtë, pëse ka zhvitë bluzën, po ta është ka kanë fillu me pytë se që është në fazë zhvillimore, mm -hmm. uh, që është në këtë në këtë aktivitet, a është sa social, kjo fakt më bënë shumë të lumëtur, sepse realisht fmi të jone, ardhme e vendit edhe kërkun në ma shumë nuk mund është me ndiku edhe me pas impact se sa në edukimin e ashëm edhe në fazat e fëmiris. Po shpesoj që me të vërtet kemi pas edhe jo një rol shumë të madhë në zhvillimin falim e djerit. kësaj fushë për mes kësaj platforme pra psikoedukative dhe besoj që do të zgjeroni akoma më tepër, falim ta kërën edhe një të qendrë dhe normalisht dira klanit është të hafni për juve. Shumë falim dirit, njëjtë po shpesoj dhe unë, uh, i falim dëroj të, të gjithë për interesimet që kanë shpërjur për platformen dhe për feedbacket pozitive, po ashtu falim dirit edhe juve për ftesën, uh, sepse besoj që për cila në një mënyrë të tila është shumë a shumë efektive. Normalisht, ne jemi këto mi ufru sa më shumë këshilla dhe mi aullecu jetën edhe qëtëtarëve të tonë, pëse jo, kjo platformë është shumë e përshtachme, dhe po shpesoj që kemi me përdorë të gjithë, dhe pesoj që të gjithë kanë me gjithë vetën, si në mos prejnë drejt jove të matë të rinjë, mirë po dhe ata që tashme fëmijët i kanë Fënjë më të rritur. Falem dhe rritur. Falem dhe rritur. motit me nitën.